Turmat u mblodhën në aeroportin kryesor të Parisit për të mirëpritur 8 atletët palestinezë që do të përfaqësojnë ripin e Gazës të shkatruar nga lufta në lojrat olimpike të këtij viti. Qytetarët me ëmbëlsira, dhurata dhe trëndafila, duke valvitur flamurët palestinez, i prisnin atletët ditën e djeshme, të cilët thanë se shpresonin që prania e tyre do të ishte një simbol në mes të luftës Izrael-Hamas, që ka marrë jetët e më shumë se 39.000 palestinezve. Atletët, mbështetësit francezë dhe politikanët në turm i kërkuan Francës të njohë shtetin e Palestinës, ndërsa të tjerët shprehen zemërim për praninë e Izraelit në lojrat olimpike, pasi ekspertët e të drejtave të njeriut dhe të OKB-s thanë se autoritetet izraelite ishin përgjegjëse për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit. Franca nuk e njeh Palestinën si një vend, kështu që unë jam këtu për të ngritur flamurin, tha Yazan Al-Baab, një notar 24 vjeçar palestinez i lindur në Arabinë Saudite. Ata nuk na trajtojnë ne si njerëz, kështu që vim këtu për të luajtur sport, që ata ta kuptojnë se jemi të barabartë. Ne jemi 50 milion njerëz pa shtet, shtoi ai. Thirrjet Palestina e Lirë që bën një hon në aeroportin Charles de Gaulle të Parisit tregojnë se si konflikti dhe tensionet politike nuk mungojnë në lojrat olimpike të këtij viti.